6 familje të një godine në rrugën Andon Frasheri kanë ngritur shqetësimin e tyre. Godina ku jeton 6 familje pritet të shëmbet në kuadër të projektit të UNAZ-s së madhe. Godina që është ekzistente që nga viti 1950 ndodhet 6 metra larg segmentit të rrugor të UNAZ-s së madhe, ndërsa banorët shprehen se në fillim ju është kërkuar shembje vetëm të 2 metrave 70 cm të shtesës së godinës, ndërsa në datën 16 tetor IKMT ju ka trokitur në derë dhe ju ka lënë afat banorëve që ta lirojnë banesën, pasi do të shëmbet të gjitha në datën 21 tetor. Banorët shprehen se i kanë dëm shpërblyer me një vlerë 900 euro për metër katror, që sipas tyre është qesharake. Kur para një viti e gjysë, kur filloi rruga, segmenti, na erdhën thanë ju kap 2.7 metra kanë nënvizuar aty me bojë të kuqe. Topografët e Sallillarit edhe këto ato i bun shenjat, edhe ne na thanë pritnje sepse kjo pjesë do shëmbet. Në rregull, e prem, harxhuam 3-4 milion lek. Ne kemi 6 metra larg nga pallati. Nuk na ka ardhur asnjë inxhinier i RSH-s, as i bashkisë, as i KMT-s. Vetëm i KMT ka ardhur si rrufe. Një ditë bukur me datë 16 tetor ka ardhur, tha me datë 21 do lironi shtëpia. Kina marr eksperte, edhe na ka qit 1400 euro. Tha edhe pallati ju i tha nuk ka si lloj gjurme që preket nga UNAZ-a madhe. Po të bëhet një masakër urbane që duhet na i vjedhin neve njerëzve të sinqert, na i vjedhin pronën. Kemi provuar një terror psikologjik. Kemi 2 vjet e gjysmë që po jendemi dyrë dhe s'po zgjidhim zgjidhje. Një banore tjetër shpreh se një firmë ndërtimi para 7 muajsh u ka premtuar shëmbje të godinës, duke ju premtuar atyre banesë të re. Na ka thonë që un jam ndërtues, që do t'ju japim shtëpi, do ta ndërtojmë, do ta bëjmë në formë leje, do fillojmë tek pallati dhe do dalim tek shinat e trenit. E kanë marrë lejen ndërtimit dhe ca janë të fut në leje të ndërtimit aty dhe neve na kanë dhënë një shpronësim me na hedhë në rrugë. Dhe marrin masa për ne, se unë s'kam ku më shku, unë do vras vetin, se s'kam ku i qëjtë 3 fëmijë, jam veti 12, nuk kam ku më shku ma. U me kanë mytë, me kanë vra, kam lanë gjak, kam ble shpinë, bashme nusën, nusëm ka vdekë. Ju lutem shumë, kryeministrit, të marrin masa i pje për mu. Ndërkohë, Fax News ka kontaktuar me RSH dhe IKMT për të reaguar në lidhur me rastin në fjalë.